Trojka e ambasadorëve të akredituar në Tiran për katësisht a i Shëba dhe PS dhe OSBS bëjnë thirje për qëtësi. Me njerë pas takimit me liderin e opozitës e Tirama në Selin Roz, ambasadorët thanë për medjat se në qëndër të takimit ishte situata post zjedhore, si edhe shpallja e rezultatit për Tiranën. Unë ju referova kryesis deklaratës së bërë nga Philip Gordon, dimë sekretari Amerikani shtetit. Unë më se është një deklaratë mirë kuptuashme. Unë kam thënë edhe para dy ditësh se ne qëndrojmë të njëtë mendim, të presim rezultatin dhe të ruet qëtësia. Ne kemi folur që është rëndësishme të bashkëpunosh, të punohet mbi bazë ligjore. Gjëja tjetër është që njerëzit të ruajnë qetësinë sa më shumë të jetë e mundur. Pjesa tjetër e rëndësishme e takimit ka qenë dhe biseda që kemi folur për rezultatin e Tiranës. Ambasadorët e SBA-s Arvizu, IBE-s Sekui dhe ai OSB-s Volfard për më shumë se 2 orë zhvilluan takim kokë më kokë në Selin Roz me liderin opozitës dhe njëkohësisht kandidatin për erë të katërt për Bashkinë e Tiranës. Kjo është e vizita e tretë brenda pak ditësh me kreun e socialistëve. Takimet e cilat në fokus kanë situatën pas zjedore në vend. Vizita ambasadorve erdi pas thirje se liderit opozitës e dirama, i cili kërkojnë nga faktorin ndërkomtar që të ndërhyjnë në Shqipëri, sa nuk është vonë, për të ndalur si qëta i masakrën zjedore dhe dhunimin e njerëzve të pafashëm.